Shikues e Vision Plus, përshëndetje. Do të njemi bashkë në parashikimin e motit për sallatë nesër sipas dhënave nga shërbimi meteorologjik kushtarak. Shqipëria ditën e sotme do të jetë në ndikimin e masave ajrore të qëndrueshme, moti parashikohet i kthjellët me vrenësira në zhvillim në orët e mesditës. Ndërsa për gjatë relieve malore në juglindje të vendit do të kemi rreshtje të dobta shiu. Era do të frymë drejtim nga kuadrati i jugut me shpejtësi mesatare 12 metra për sekond, duke bërë çevalësimin në Adriatik dhe jon të jetë forcës 1 deri në 3 ballë. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 17 deri 33 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 19 deri 36 gradë dhe në Bregdet nga 22 deri 35 gradë Celsius. Për ditën e diel, moti parashikohet me këtjellime dhe vrenësira në zhvillim në orët e mesditës dhe pasdites, kryesisht përgjatë relieve malore të vendit. Në mesditë dhe pasdite përgjatë maleve, do të kemi rreshtje shiu me intensitet ulët, lokalisht në juglindje rreshtje do të jenë edhe në formën e shtrëngatave shoqëruar me shkarkesa elektrike. Ndërsa era do të frymë drejtim nga deri perëndimi me shpejtësi mesatare 7 metra për sekond, përgjatë Bregdetit deri në 12 metra për sekond, duke bërë çevalësimin në Adriatik dhe jon të jetë forcës 1 deri në 3 ballë. Temperaturat parashikohen pa luhatje të ndjeshme. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, ditën e diel ai do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike relativisht të paqëndrueshme, moti parashikohet të jetë me këtjellime, vrenësira të cilat do të vinë në zhvillim në orët e mesditës. Kontinenti evropian, Ishujt Britanik, Europa Qendrore, vendet skandinave do të jenë në ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme, të cilat do të sjellin motë me vrasira me rreshtje shiu. Pjesa tjetër e kontinentit do të ketë masa ajrore të qëndrueshme, të cilat do të sjellin motë me diell dhe temperatura të larta. Tu kemi përfunduar, më falenderoj për vëmendjen, bashkë me ju takojmë.